Sa e ma men ma ke qenë tjetë natë mërtos kur përplasëm ate, si ka pas i leti. O, shaj natë të lujtë me to, shoku im, 1 300 000 lek me rëp shpije. 1 300 000 lashë çuna. Vdekshin rëp. 1 300 000. Të thoni ju, a, o kim se so leku moll. Por po, so leku moll i qifsha rëp, për mua i moll, vlla. Të syni më i moll, të syni uj nuk e di unë, është. 1 300 000, është. E u fiksova çuna mrena ja 20 ditëve me rëp shpi, i lashë 12 milion lek, o vlla. Me rëp shpi, o çuna. Ja ku e ke këtosin që ose pa rregull. Herën e funit, o vlla, i mora 500.000 lek borxhet, më fal, 300.000 lek borxh, jo 500, 300. Tash nuk kom për t'ja dhonë nga i noti. Jo që s'do ipja. Po thash do ta kape sedra, thash, o shoka në gjo. Dhe kape sedra, nuk t'i kërko, dhe unë do dy rolin se ku s'kam ose këto, dhe i thoja, ja majta ka stili, o vlla, që mos shkoja mo, po ndë ja majta. Po qa thonë, o vlla im? I ke ti më tha mu, o tim ku jem, tha mu. Kot, o vlla, nuk ishte nolla si gjo aty. Nesme ky, o tim ku jem, tha. Tha është të shpia. Tha, ajde, ajde, tha, se e vlla joti kafe. Ky. Thash, ku e boni zemrën kur ky treq? Hajde bo, tha, ta japi kafe. Prit tani. Pi thash, hajde më që qiki era atje, thash, bu, hajde më që dete material ndërtimi, me rëp shpia. A thash, më që dete material ndërtimi, o shok. Ore, e kupto se që inteligencë është ajo, o shoku im. Kush t'ja mush, o vlla? Nuk i ull makinës më tepër se 3000 lek benzina ose naftë me që ka makinë, me llampë kuqe e si historikisht, o shok. A i thash më që qik deri te material ndërtimi, me rëp shpije. A më që thash deri te material ndërtimi, o shok. Po, ma i gjo vlla jo, thash ma le, jo më fal, ma le qik makina, thash shkoj deri te material ndërtimi, do merre ate o çuna, që quhet a, buljere, a që për ujtin në bu, që vetë dushin. Jo ajo e mrenjmja që vetë mrena, ajo jashtë, o vlla, që ma ujtin mrena atje, që është e jashtë. E mollë, i miliqe, që janë atë i miliqe, dy miliqe. Buljerën, bravës, buljerën, cuna. I thash, ma le me qik makinë, thash, se të mori buljerë atje, thash, te to. Ta ma vlla jot, ti tha? Ta ma vlla jot, ti tha? Po më vdek djali, tha shife, e ke me llampë kuqe, i ke ullin e lek, thonë dhe ik maro punë, thonë të mu. I ke ulli dhe, se thot shu, o vlla, si historikisht e ma me llampë kuqe. Po i ke ulli 10.000 lek, shto të në gjë. I ke ulli 10.000 lek, thonë të karburanti, inshallah do të shëjtë te karburanti, pe pat e fat, thonë të. Se të fut shu, o vlla, se ta jep gjasme me shpirt, o vlla, i ka halti ulle benzinë, o vlla. Me rëp shpije, ka me ullë benzinë. I ke ulli, thonë dhe mëra punë. E me sha ullë që ne lek. Ja ullë që vaj karë. Ku e kuptova, e kuptova mas 3-4 herë, o vlla. Se se kuptova direkt, unë është. Që të është bukur t'i ulli si ku t'i të ulli i syve, me rëshirë. Nese. Thot, ky, tani. E morë makinën e këto, marrë punë, e sjell makinën, e pivi kafe. E morë vesh, tha që nolli më rëmë. E leti legët, tha. E le legët im, tha, më po. Tha, ka arë filoni, se s'du me i përme me emra. Ka arë filoni. Po ti e di e lu fort, e ka i qik lek, tha, angjo. Edhe në që se di, tha, se si ja tha goja vetë, se unë dhe ja sajoja, po kështu s'dija se ku do i sajoja, me thonë drejt, tha, angjo. Po futa dhe unë, tha. Edhe lashja 3 milion lek, tha, angjo. Edhe sa lek i kam plotësu, tha, me thonë drejt, ja 200, tha, do mi jape filoni borxh, tha. Ja 300 që mi keti, më tha, angjo. Ma po vllai, tha, 300 që tha që t'ja plotësoj lekët, a kupto. Pse i do vi prap, tha, a kupto. Po, mos thot mos e një isha, se s'du më të ngatrojmë fare me to, a kupto. S'du të ndale nomi për kështu, për keq të O vlla, ta lun aq bukur rolin. Aq që unë nuk e di me e prezentu unë atë tip në TikTok, po s'merret me TikTok, është. E di qa mund t'ju bëje Gifti? Qa mund t'ju bëje? O tos, me rob shpije është i madh ai tip o tos, nuk e di unë se sa e njeh ti atë o vlla, po është i madh ai tip asha. O vlla, ore vazhdoj i farë kohe tu shit mall o shok, me rob shpije, vazhdoj tu shit mall o çuna. Po unë muhabet o vlla, e di si e ke o vlla kur pi. Ate vlla jest edhe me mu muhabeti se unë vetëm unë ndoshta s'ja kuptoja fare se ça tu thonë o shok. Fiks o vlla i thoja, si ria kështu, a kupton? Po s'po e fjalë i thoja o shok. Fiks, se isha dru për vetë, o vlla, se merja berë për shkollë i kishte qef kur rinte të pinte mall me mu, me rob shpije. Po ça bon o vlla, mo vdek nona në qoftë se u rreu që. Ka i e thonda, dhe i fusin, vinte në drekë, o shok, e bonte planin, o vlla, rinte sonte, ça të bëj nesër, o vlla, kështu menonte, jo, njerëz, nuk e di ça dreqi bonte, jo. Vinte te kafja, ty dhe i fusim sonte në i vi sonte tim, hajtë se do të respektoj vllai. Me menje tani hajtë se do na hapë filoni, o vlla ka për na hapë, me na bë në i vizë, o shok, me rob shpije. Do na bëjnë i vizë tani, o shok. Kur vinte o vlla im, se bëj muhabet droge, po janë gallate me rob shpije, çuna, po s'po i them dot mirë tani se jam dru. Vinte nga darka, o shoku im, me rob shpije sa to. Vinte nga darka, o vlla, e to. Mos bëj bete djali tani, thonte i ka vlla i 15, që po e vetje ishte o shok. I më fal, 10 tha, që se ke i zeqe, thonte në gjo. Hajde se po e hapim një, thonte. Po e hapim gjatë, me sikur ishte punëtor, po e vetje ishte o shok. Fuste to e vaj lesht, hajde se ta hapim një. E dinte që unë i ngrënosha, shok. E kishte marrë vesh se kisha lek, në qep, pa kupto. Mos bëj bete djali, thonte në gjo. Po, ja dhash atit filon, piva dhe qik vetë dje me thonë drejt, se justifikonte direkt, për shumë nuk mund t'isha dje unë me to, se par dje, sërish o shok. E justifikonte direkt, thonte, mos bëj bete djali, o tim, thonte, po, piva i qik fort dje dhe nuk di se si t'ja bëjmë atë çunë, atë bo se ma dha një mallin pa leku i lash lekët bigjos, thonte, kot. Edhe, du të shkosh e ta plotësosh e 700 që thonte, të shkosh e të merrsh atë tjetrën, a kupton? Po kam ngel thonte për atë 8000 lek ja bonte. Ti kisha heqja dy copa. Thonte, unë i kisha plotësu dhe shkoja e merja direkt, thonte. Se e mirë ishte të shkoja ta merrsha nesër mjes, thonte. Që si gjatë, më mos prit gjo më primeti se tap në gjo, që se ke lek me hap, thonte, jo shë. Po ku ta kapshe ti e kapshe mrapa, shë. Mas tre ditëve. Se të kishte idhu i syve, komplet. Është i madh me rob shpije. Me rob shpije i madh. Tani po ta morësh telefon se më ka shkrujt o vlla, si kam kthy as follow Me rob shpije, s'ja kam kthy. Më ka shkrujt, s'ja kam hap mesazhet, e kam aty te otos. Te këto mesazhet o umë, ta mo vdek familja më ka shkrujt për këtë cigare, o vlla im, thotë. Po nuk e hap, se po ta hap unë tani, që të bone? Mere këto e budalliqe, se nuk ka më fare kështu, është prek aty ku ta gjeni moment, o vlla, e thot, si si qove vlla i ta në i 200 që bu, me hongre i drek më ka për qef, thonë, ta kupta, e kom kujtimi fuse i foto nga vlla im nga timi i titi, thot, fut aq bukur në sedër, aq shu, aq të mashtron vdek shiro, e nuk e jap, se direkt sa t'jap përgjigje, ma epi qike, kalon dhe numrin e telefonit, më vdek nona, o toso. Me rob shpije, kalon dhe numrin e telefonit, e kam pa, po s'e kam hap fare mesazhin. As follow-un s'ja kam kthy, me rob shpije.